Zotrilir, cu gin de minată. Gin de me, soare, ma concretești în Brăștan. Ce de obiect pe ipăt me cira? Obiect e frumoase în mesură, ci po să dăm 1000 metra 4 ori. Me qmim? 3500 euro, është qëroja mujore, komplet objektit. A mundet me u bo klinika, po për qëfar destinimi? Po për gjëlloj biznesi është ka vlerë, për shkak se e ka frekuentimin e rrugës kryesore, edhe katët i ka nalt, cëllat mund më shpizu, edhe ka hapsirën e madhe 1000 metra katror, edhe mundet i me shpizu për gjdo loj biznesi, për me pas përfitime. A mundet më bo renovimi si pas dëshirës, apo ka caktime? Ja, mundet më bo renovimi si pas dëshirës edhe lojt biznesi që e posedoni ju. Po him në mranda në objekt. Kjera. Këtu me edhe dhe që me bo për hajt për klientat që vinë me marë këtë vend, edhe mi dhamë perspektiv këtë veni, edhe është objekt e malë, ka hapsirë për me shpizu në gjitha mënyrat e mëndshme. Gjithse si që ka vend edhe për lift me qenë, pra për një spital është shumë adekvate. Spital, stacionar, poliklinik, që a doni? 044-200-0413, firmi, bisedojnë.